Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mjeku jep urdër, nëse vuani nga gjëndra tiroide duhet të hiq një dorë nga këto 7 ushqime. Gjëndra tiroide janë dërso mundjet më të përhapura të kënjërzit dhe sa do ato kurohen, vazhdimisht ato përsëriten. Tiroidet shkaktojnë edhe shumë probleme të tjera me shëndetin. Ka dy loje kryesore të sëmundjeve të tiroides, hipotiroidizm dhe hipertiroidizm. E para, hipotiroidizmi ndodhë kur tiroidi nuk prodhon mjaftu e shumë hormone. Kjo mund të ndodhë kur tiroidet keqë funksionojnë Sot në këtë artikull do t'ju tregojmë një listë ushqimesh që nuk duhet i konsumoni për të mbrojtur nga gjëndra tiroide. Ushqimet e shpejta. Nëse keni probleme me tiroidet, por jo vetëm, është mirë të mos konsumoni ushqime të shpejta dhe të blera në rrugë. Më mirë merrni pak kop dhe më shumë para se të dilni nga shtëpia në mënyrë që të gatuani ushqime të shëndetshme dhe se sa të konsumoni ushqime nga fast foodi. Ushqime të paketuara Njësoj si ushqime të shpejta dhe ushqime të përpunuara përmbajnë një mas nga triumi, por rral përdorin krypto jodizuar, nëse nuk nga besoni filoni të kontroloni etiketat në dyqan. Shumë nga këto produkte, madje dje dhe mbëlsirat përmbajnë më shumë se 20%, të kompensimit tuaj të përdiqëm, të natriumit në një racion, për të mos të rezikuar shëndetin tuaj nga tiroidet apo nëse povua një prityre, sugjerohet që t'i reduktoni këtë loj ushqimesh sa më par. Gruri Së mundja celiak është një qregullim në të cilën trupi nuk mund të trajtoj gluten në kokra gruri, elbi dhe thekri. Për një arsye që nuk është plotësisht e qartë, njerëzit me këtë sëmundje gjithashtu kanë një rrezik më të lartë për çrregullimin e tiroideve. Pra, nëse ju jeni diagnostikuar me këtë sëmundje, shmangja glutenit do të jetë rëndësishme për shumë arsye. Soja Ka shumë pak informacione mbi sojen, sepse konsiderohet si një zëvëndësues i shëndetshëm, ndaj produkteve të mishit. Në vitet e fundit ka dal një prove e cila sugjeron se soja mund të ketë një efekt negativ në funksionimin e tiroideve. Mishi i organeve të brëndshme. Mishi i organeve si mëlçia, veshka dhe zemra nuk para pëlqehet shumë vitet e fundit. Këto shkurtime më pak popullore të mishit ofrojnë një ton të acidit lipoik i cili është i njohër për reduktimin e inflamimit dhe për një funksionim sa më të mirë të organismit. Për fatë të keq, acidi lipoik mund të ndikoj dhe në funksionin e tiroideve nëse ju mërë një shumë nga jo. Acidi lipoik gjithashtu nuk rekomandohet për njërzit që tashmë marrin një lache për kurimin e tiroideve, pas të ajo mund të ndryshoj funksionin e i lachit perimet, duke përfshir brokoli, lakër, lule lakër, karot, janë shumë të shëndechme, sepse ato përmbajnë shumë fibra. Mirë po, vitamina dhe minerale të rëndëstishme për shëndetin. Këto perime janë unike, sepse përmbajnë komponime sulfuroze të quajtura glukozinolate dhe ullumtimi të regon, se glukos dinolatet kanë mundësti të luftojnë stresin. Haribo. Sheqerna të përpunuara janë faktori kryesor që ndikon në dëmtim të shëndetit. Shumica e njërzve i hanë shumë shpesh haribot, pa kuptuar se po e të projnë. Përveç se shkaktojnë shumë së mundje, ky sheqer i përpunuara dëmton njërz zakonisht shumë edhe dhëmbët. Ushqimet që parë ndalojnë për kestimin e gjëndrave tiroide. Tiroidja është gjëndra më e madhe e sistemit endokrin, pavarësisht peshës të saj, 5-10 dhe në 20 gram të kënjë individi rritur. Ajo është përgjegjës se për zhvillimin mendor dhe fizdik si. Njëse njëriu lind linë pa gjëndrën të është 100% e sigurt që do të ketë prapambetje të rëndë mendore ose si që ndryshe, kretinizëm. Gjenetika, stresi, ndotit e ambientit të gjitha këto ndikojnë të funksionimi i gjëndrave tiroide. Dieta ushqimore gjithashtu lua një rol mjaftë të rëndësishëm. Me gjitha të ky faktor mund të kontrolohet lehtësisht. Këtu do të gjeni disa nga ushqimet më të mira për tiroiden. Kosi Kosi është një burim shumë i mirë i jodit. Tiroidet kanë nevoj për jod që të funksionojnë si që duhet. Nëse nuk mërni mjaftu e shumë jod, ju rezikojni të prekeni nga hipertiroidizmi. Frutat e thata Frutat e thata janë të pasura me një ushqyës si cilin dihmon në regullimin e hormoneve të tiroideve. Seleni Seleni është i mirë për tiroidet me gjitha të nuk duhet a të proni me të, pas të shkakton rënjën e flokëve, erë të keqen e goj, thyërje të thojnëve madje dhe probleme me zemrën. Qumshti, duke pyrë një fil gjanë me qumësht lope në ditë, ju do të konsumoni një të tretën e sasisë në vojshme të jodit, që duhet të merë një gjdo dit. Peshku, peshjet janë një tjetër burimi mirë i jodit, Kërkuesi e si kanë zbuluar se njërë si që e në male dhe nuk kanë det avër, janë më të rezikuar që të vuajnë nga tiroidet. Rreth 80 gram me lutë si pjekur përmbanë rreth 0.099 mg jod, ose 66% të sastisë të rekomanduar në ditë. Peshku tonë është një tjetër opcioni mirë, rreth 80 gram nga këj peshkë përmbanë rreth, 0.07 mg jod ose një të sasis të rekomanduar. Kylloj peshku është i pasur gjithashtu me selen. Veza, një vez përmban mba në redh 6 të jodit dhe 20% të selenit që ne na duhet në dit, Prandaj ndaj është rushqimi duhur për persona që vuajnë nga tiroidet, lule shtrydhet, Ushqimet që janë të pasura me antioksidues janë gjithashtu të mira për tiroidet. Lule shtrydhet me dhe boronicat e kuqe renditen si ushqimet më të pasura me antioksidues. Receta naturale që duhet të përdori në tatë të cilët vuajnë nga gjëndra tiroide. Gjëndra tiroide është gjëndra më e madhe sistemit endokrinë, përgjegjës dhe për zhvillimin, me ndorë dhe fizik të njëriut. Gjëndrat e tiroides janë të vendosura në pjesën e posht me të qafës. Hormonet e prodhuar nga gjëndrat tiroide janë shumë të rëndësishme, pas të stimulojnë që lizat e metabolizmit. Këtu do t'ju të regojnë një recetë naturali që kuron hipotiroidismin, që është ullja e funksionit të tiroides. Disa për simptomave kryesore janë, ndjenja e lodhjes, plogështis ose depresionit. Lëkur thatë dhe thojnë të brisht, pa aftësti për të duruar të ftohtin, kapsë lëk, probleme me kujtesën dhe vështirësti në të menduar i qartë, menstruacionit të forta ose të qrekuta. Për bërësit, 20 kokra arra të njoma, 1 kg mjalt organik dhe një vazdo qelqi. Këshillohet të përdorni arra të njoma në njërje shile të cilat përmbajnë, më shumë se lenë se arrat e bëra. Lajni mirë e mirë me ujtë rjetëshëm dhe ndajni në katër pjesë. Në lëkura e tyre do të pritet lehtësisht dhe do të tretet, po aqë lehtësisht. Më pas vendosteni në një në qelqi dhe shtoni mjaltin. Mjalti duhet të jetë organik dhe të mos përmbaj sheqer të shtuar. Mbyllën i e nën hermetikisht dhe mbajni në erëstir për një javë. Këshilohet të konsumoni dy lukë qaj nga kjo përziri në mëngjes e zo dhe një lukë qaj para se të flini. Resultate do t'ju habisin që në javën e parë të përdorimit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dërgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!